Se ti ta kishe pak Ato blutë ku i ke? Aq kishte dhe Olsi, moj, aq më kishte hedhur edhe mua. Po pra. Se kam tërë mëngjesin që e sulmoj. Jo. Tani e ula. Me majtë me bom, me shku me marrë. Shko, ma e pse e bëj unë. Në. Qa me bo? Jo, jo, po leje se të futesh ti, se bëj vetë, sille se bëj vetë. S'ka gjë, po. Lëri pjatat dhe lugën aty. Po aty do ta le vetëm do ta përzi. Po se do ta kuptoj se e ka përzi. S'ka gjë, do ta kuptoj, s'intereson. Le ta bëj, mo. Shumë bukur, le ta ndroj. Dhe në të e thukë. Po zemër, prit se nuk është bërë nga poshtë. Mirë, okej. Kur u ula në tavolinë për të hëngër, gjithë pjatat e tjerave ke makaronat ishin plot me salcë dhe plot me sal, domethënë salçiçe. Kurse e ime dhe Donaldit nuk kishte fare, mos them as një lugë salcë dhe dy uh, salçiçe sipër. Edhe t'ja thush në darkë që mos të ta nxjerrin pastaj. Më mirë thuja. Dëgjo mu, do jetë më e ndershme. E pashë me vëmendje, e kishe bothit, bona këte. Po shumë provokime nga ana e tij, sepse e di shumë mirë që tema e ditës këtu është buka, që neve diskutojmë në shumicën e rasteve, edhe çfarë bën? Bën këto gjeste që ato të flasin për bukën dhe atij t'i hapet debat dhe të thotë që edhe ju muhabet buke bëni. Ke shumë të drejtë. Vjen shumë keq. A di ça erdhi tha Danieli? Shtatë tha, sa lek ka shku klipi më shtrajnë 7.000 euro, tha me. Po, si ndave tha ca lek, tha që të rregullosh hunën, tha mos bërhasësh. Stigja i thash merru me punë të zotit, i thash. Ça, ça, ça legeni, po e them me plot shpirt. Kokra injorantit të këtë shpi, vetëm injorancë. Vetëm injorancë. Për zotin. Çfarë fytyre ka ai person në këtë shtëpi? Çfarë imazhi po jep të tjerëve? Sikur është i dashuruar, sikur do. Apo thjesht po tregon diçka që është komplet fallco. Në në çdo aspekt, si në debat, si në diskutim. O lider, mos u marto fallco. Jo, më jo, për fallco nuk është martuar fallco e po. Për dashurinë e ka dashurinë, po po shtiret. O lider, s'ka dashuri. Po shtiret në çdo aspekt, po shtiret. Nuk është se nuk e do, e e do Fotininë e Fotinia e do atë. O lider, unë pi ujin tan. Po shtiret, shumë po shtiret. Gjatë do të mirën ty edhe në puthje edhe në çdo gjë, sepse edhe në bashkëpunim, sepse nuk do të thotë që gjatë gjithë kohës ata kanë një mendje, thjesht shtiren. Kurse që duhen duhen, atë nuk e mohon njeri. O, kate! Boju lider prap! Unë do jem. Unë jam dhe unë kam për të qenë. Këtë i thashë unë. Lider jam? Lider jam? Nëse unë jam javës tjetër do të zgjell, o kate! Si? E kanë bashkëpunimin. Ça bashkëpunimi kanë më Shtirje, shtirje. Po si ça, ça bashkëpunimi është ai? Ti të gabosh, ti të gaboj prapë. Derisa ti e mund këtu ato nuk ndjen rahat në asnjë moment mrena vetes të vet. As as Olci e Fiori, as Danieli e Foti në asnjë moment. Dhe ky du të jem unë bezdisje për ta. Olci. Hec, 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 hec. Ok, jemi te xhaku? Hec, hec, po hec më. Shkel atë, të Olci. Hec, E, ndjej hije rreth e rrotull, Olci. A? Ka hije rreth e rrotull. Shumë urime për ty, shumë urime për ty, shumë urime për Foti, shumë urime për ty. Jam deri diku romantik si person. Kështu s'ta jep fare përshtypje ky.